Periuda në cilën po flasim është një periud ku sigurisht gjithë të shqetësime vinë dhe flasim për SPAK-un. SPAK-u për shumën gjatë gjithë se periude ka një ngritje profesionale, ka Pati. Një hapje frontale për gjitha problemet që po merat, sepse kemi korupcionin, kemi krimin organizuar, kemi probleme me vetë gjyqtarët të cilët janë pjesë e grupeve dhe janë pjesë e grupeve të cilët kanë rënë jo vetëm nga përgjimet, po edhe fakti që kemi pasur të arrestuar dhe gjyqtar. Ndërsa për grupet kriminale është momenti që po themi operacioni fundit tregoi edhe një herë që kishim jo vetëm evidentimin e tyre, por lufta ndaj tyre është për të shkatruar bazën kryesore, pjesën financiare atë të cilat ata i mban sot në ekonomia që i mban ata. Dhe gjetjen e lidhjeve midis tyre, jo vetëm për bashkëpunimin midis grupeve mes njëri tjetrit, por edhe lidhjet e mbështetjes që mund të kenë, qoftë me punonjës policie. Nëse sot kemi një grup punonjësh të arrestuar, sigurisht që pritet, ashtu sikurse the Dumani thotë, që gjendja është ulërisë, tregon edhe një herë që ka persona të cilët janë në strukturë dhe ndoshta flitet për persona të një nivel lart, ish funksionar të lartë policisë, që me siguri së shpejti do të kemi edhe ndalimin e tyre. Gjithatë, dolën dhe ca lajme që përdoreshin nga një person që ishte pjesë e kontrolit të brendshëm të policisë së shtetit, përdorte një portal për të sulmuar dhe vetë drejtorin e policisë së shtetit. Pra ka dhe raste që kolegët sulmojnë kolegët siç ishte ai i portalit në Durrës apo jo. Po ky është rast i cili tregoi edhe një herë që brenda strukturave ka përveç klaneve, lobeve, ka dhe persona të cilët i përdorin portalet e tyre për të krijuar presione. Ktu tha për denigruar figurën e këtyre personave, të cilët janë drejtuesit e lartë policisë, por mund të jenë edhe për gjobënie, sepse nuk mjafton vetëm sulmosh drejtuesit e lartë, por edhe gjobënie, sepse her pas here këta portale, të cilët ata drejtonin, kishin informacione. Persona që punonin brenda policisë, persona që punonin brenda agjencisë mbikëqyrjes policore. Dhe edhe në madhe media, shërbimin informativ, madhe përveç lidhjes me vllajën e tij, ishte profesor ose një punojës i shërbimit informativ, pra duke përfituar nga agjencitë të cilët kanë akses për të marrë informacione, i kanë përdorur ata të paktën në rastin për cilën është publikuar ka qenë duke denigruar drejtuesit e lartë me den për të ngritur dhe për të bërë karrierë, por nuk është për të gjetur për të bërë karrierë nëpërmjet sulmeve, nëpërmjet portaleve. Se po ti se kështu se cili bën një portal dhe bëgë karrierën. Por janë përdorur me qëllime të caktuara dhe nuk e dim pas tyre kush mund të jenë qëllimet. Pra mos i marrim rastësore, detimi duhet të vazhdojë dhe ta shikojë se kush janë mbrapa tyre. Sot jemi në luftë hibride, ku lufta hibride mund të jetë disinformimi, mund të jetë sulmi për të denigruar strukturën, për ta demotizuar atë dhe për të ulur ndoshta ritmin e kësaj pune të cilën policia e shtetit sot po bën. Megjithëse jemi te kjo pikë, zoti Softa, si e shikoni qasjen që i ka dhënë zoti Rumbullaku policisë së shtetit? Puna e policisë gjatë 2023 dhe periudhën për cilën ne po flasim, pra deri në momentin që kemi, ka disa rezultate të cilët janë goxha të arritura për punën e mirë të bërë nga kjo polici. Duhet të kujtojmë që policia e shtetit përveç një eksperiencë të ngrupuar tashmë, si rëdhoi e disa aksione të bëra me agjenci me SPAK-un, por edhe me agjenci të tjera europiane. Kujtojmë operacionin flak në detë, operacionit të ndryshme të cilët janë metamorfoza 1, metamorfoza 2, operacionit të ndryshme. Sot është arrestuar një tjetër personazh shumë i kërkuar nga ana policisë së shtetit, ditën e sotme, përsëri. Për arrestimin e personit në Fier, apo? Po. Për atë më pyesni, po. Atëherë është një rast që një person në 13 vjet i është mangur, po themi, mundësisë për t'u arrestuar. Jetoka dhe pas ka jetuar në territorin shqiptar, dhe kjo është e habitshme që një person në 13 vjet nuk ka pasur mundësi të diktojë të kishte informacion për vendodhjen e tij. Megjithatë, në këtë operacion aty janë gjetur 3 pistoleta tipike TT, pistoleta me prodhim çek dhe me të prodhimit serb. Pra tregon tipikun e armëve të cilët vinë dhe janë në territorin shqiptar.